Zonja dhe zotrinjë më broma, mirë se takohemi në argument. Pas pothuaj 3 muaj pushim, Kuvendi i Republikës së Maqedonisë filloi me punë, respektivisht vazhdoi seanca e ndërprerë më datë 29 dhjetor, më njëherë pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 11 dhjetorit. Dhe sot është dita e dytë e punimeve në Kuvend dhe siç duket nga situata mrenda, nga debatet, replikat, kundër replikat, fjalimet procedurale të tezë zgjatura, pra siç duket emrimi apo zgjedhja e kreut të ri të parlamentit është akoma shumë larg. Opinionet e shumta edhe rreth asaj se si interpretohet rregulloria e punës së Kuvendit. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë bashku me partitë tjera, të cilat synojnë të formojnë shumicën parlamentare, drejtojnë akuza të drejtë për drejta tashmë dy ditë me radhë ndaj VMRO DPMNE-s për lojë politike me nerva dhe obstruksion politik dhe obstruksion procedural nga ana e VMRO DPMNE-s. Në ndërkohë kjo e fundit thotë se këto nuk janë obstruksione, as janë taktizime, por janë debate të cilat burojnë nga si vlerë demokratike e vendit, sepse në momente kaq të rëndësishme, kur duhet të mirën vendimet të mëdha për Maqedoninë, nevojitet të bërit e debatit, sidomos të hiqen dilemat dhe dyshimet për trajektoren, si që do thoshte Ilija Dimovski nga VMRO DPMNE, e cila është vendimtare për Maqedoninë. Dhe kjo, si pas tyre, është pikrish vendimi për ato se kush do tjetë spikeri i ri i Kuvendit të Maqedonisë. A do t'ja rritë qëllimi të saj VMRO DPMNE që me diskutimet e gjata të anulloj formimin e shumicës sëre parlamentare? Cili është qëllimi realisht i VMRO DPMNE-s? A dëshiron, si që thonë Maqedoninë, mbrojtjet Maqedonisë, apo të mbrojnë akoma pushtetin? Si do të veprohet dhe si do të bëhet pranim dorëzimi i pushtetit në mënyrë paqësore dhe demokratike, kur tashmë në skenën politike në Maqedoni kemi një atmosferë të tensionuar dhe të polarizuar në mes partive politike në vend. Por jo vetëm, kemi dhe protesta pothuajse një kohë të gjatë në rrugët e të gjitha qyteteve të Maqedonisë, të cilët iniciativat të qytetarve të mbledhur të cilët thonë se kërkojmë mbrojtjen e unitarizmit të Maqedonisë. Gjithsesi, në studio sonte, në këtë debat argumenti do të flasim pikrish për këto tema dhe tëftuarit e mi janë tre deputetë nga tre parti politike dhe një profesor universitar. Pra, këtu me mua në studio është zoti Rexhail Ismaili, deputet nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Mi mbroma, mirë se keni ardhur, zoti Ismaili. Faleminderit për ftesë. Mohamed Zekiri nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, më vloma Zekiri, mirë se keni ardhur në argument. Vesel Mehmedi nga RDK, më vloma zoti Vesel, mirë se keni ardhur në argument. Dhe profesori universitar Mersim Maksuti, mirë vloma dhe për ju zoti Maksuti, mirë se keni ardhur në argument. Mirë vloma. Zekiri, do doja me ju të filloj. A vazi një i tashmë dy ditë. Pra, akoma diskutohet, por nuk diskutohet rreth pikës së parë. Pra, zgjedhja dhe emrimi i kreut të Komisionit për zgjedhje dhe emrime dhe antarëve të këtij komisioni. Paraprakisht, koordinatorët e grupeve parlamentare kishin koordinim për çfarë u koordinuat, sikur u morët vesh për të mos u marrë vesh, dhe tani kemi një situatë që është problematike realisht. Lojë me nerva. Është lojë nervash, po synimi dhe qëllimi i VMRO DPMNE-s është i qartë për gjithë, jo vetëm për ne këtu të pranishëm në studio, por edhe opinionin e gjerë dhe shikuesit dhe gjithë qytetarët. Ata dëshirojnë të obstruojnë punën e parlamentit, të zgjasin kohën për të mbrojtur kriminalët në radhët e vetë dhe asgjë tjetër. Po mirë, këtu nuk bëhet fjalë, këtu nuk e parashikuar paraprakisht, ka ndonjë frazier që këtë që e bën VMRO DPMNE, kjo jo, nuk bëhet fjalë për lëshim të dikujt apo diçka që ne e kemi planifikuar apo se kemi planifikuar. Është drejt demokratike se cilit të kërkoj fjalë dhe debatojmë mbi pikën e rendit ditës e cila vjen në rendite në parlament. Mirpo, po jo dhe për ato që jeni koordinuar paraprakisht dhe keni rënë dakord që përveç antarëve kryetari i komisionit jetë nga radhët e VMRO DPMNE-s. Marrveshja ka qenë që të gjitha këto marrveshja ka qenë që të fillojë seanca. U morëm vesh që kryesuesi i komisionit jetë nga VMRO DPMNE-a, që të ketë 5 antar LSDM-ja nga një BDI dhe Besa, mirëpo marrveshja ishte që të vazhdojë seanca.
kur të vazhdoj seansa, radha ashtu është, dhe regullat mrenda parlamentit. Kryesuesi kur e ha mbledhjen, mrenda një minutit, ketë në drejtat paraqiten për debat, kush të donë nga 120 deputetët. Strategjia e tyre ka qenë që të paraqiten gjithë. Jem paraqit gjithë, e kanë shfrytzuar të drejtën, dhe ne këtu nuk mund t'i pengojmë që të paraqiten ata. Mirë po, ajo që ndodhë dhe synimi i tyre është i qartë. Tam, ta stërgjasin debatin, dhe në çdo deputet i cili e merë fjalimin, ka drejnë 10 minuta të flasë, paraqiten të gjithë deputetet për të bërë replik, në këtë formë edhe më tej, ta zgjasin edhe më shumë. Po problemi është aty ku e thate edhe ju, se ata nuk debatojnë mbi pikën e rendit ditës. Ata flasin krejt diçka tjetër, nga jo për cilën duhet flasin. Dhe këtë e toleron kryesuesi i seancës i cili ka zhurmuar atë vend. Dhe lëshimi është bë në ditën e parë kur u mblodh parlamenti që u lejua Trajko Veljanovski të ulet në atë vend. Kush e lejoi? Atje e lejoi në këtë radhë është Bashkimi Demokratik për Integrim, cilës i takonte si deputetin më të moshuar që e kishte në radhë të vet, ka qenë Branko Manojlovski dhe ai mbas rekordit sa është dashur ulet, dhe të kryesoi me mbledhjen e parlamentit dhe jo t'i lejoj Trajko Veljanovski që t'ullet aty. Zoti Ismaili? Për tash për të dhënë një herë se ju keni ndoshta edhe përvojë më të gjatë si deputet në Kuvendin e Maqedonisë. Rregulloria thotë ne kemi bën disa ndryshime në vitin 2013 të rregullores së Kuvendit të Republikës së Maqedonisë dhe në mesin e ndryshimeve që janë bën në atë rregullore ka qenë edhe çështja e udhëheqjes seancës parë. Deri në përbërjen e vitit 2011, do të thotë me seancën e ka ftu 20 deputet ose e kanë ftu, në fakt ka udhëheqë deputeti më i vjetër. Me ndryrimet që janë bërë të fundit, do të thotë që i përmendën në vitin 2013, ai ndryrimet që janë bërë, do të thotë është leju që kryetari i deri tanishëm i parlamentit thret seancën ditën e 20 nga përfundimi i zgjedhjeve. A vetëm ta thret apo edhe ta kryeson? Ta thret dhe ta kryeson. Dhe ta kreson seancën konstituive të parlamentit. Do të thotë, me ndryrimet që janë bënë rregullorën, po e përsëris edhe një herë, i lihet hapësina, gjithsesi janë bënë ndryrimet që ta udhëheqë kryetari i mëparshëm i parlamentit. Dhe gjithë kjo ka qenë këtë në rregull, këtë ndo okay, po fakti është se tashmë gjonat janë sipërfaqe. U stërgjat debati rreth formimit të Komisionit për zgjedhje dhe emrime dhe në gjithë deputetet menduam me që kjo punë u bom me marveshje, atëherë konstatuam se pika e tretë e rendit ditës gjithësish zgjedhja Komisionit për zgjedhje dhe emrime nuk do tjetë çështje problematike me që ajo u debatu dhe u debatu në formën që e përmendi Muhameti, do të i dha shumicës në fakt partisë parë të bloku politikë Macedon 6 deputet, pastaj partia e ditë që ishte LSDM-ja 5, Bashkimi Demokratik dhe Besa nga një antar. A u bë këtu në përzgjedhjen e antarësisë, u bë padrejtësi apo... U bë padrejtësi, u bë pikrisht padrejtësi Bashkimit Demokratik për Integrim. Prap, u bë, po lëshuam pej me të vetëm në fakt që ta deblokojnë, që ta deblokojnë dhe të vazhdojë seanca konstituive e parlamentit me pikën e tretë rendit ditës, po tashmë është e qartë se VMR-ja ka zgjedhur strategjinë e cila strategjia është legale, është legjitime, por është e tepërt dhe tashmë është e qartë se ata me çdo kush dëshirojnë ta bllokojnë punën e Kuvendit, mos vjen deri te zgjedhja e komisionit për zgjedhje dhe emrime dhe normalisht sa më shumë xhagitet këtë formë që e kanë zgjedhë, edhe zgjedhja gjithsesi vjen në renditë pika e 4 e rendit ditës, gjithsesi zgjedhja e kryetarit dhe realisht filloi puna e Kuvendit të Republikës Maqedonisë. Po, ato kanë zgjedhë këtë rrugë, cila rrugë tashmë është e njohur në demokracitë parlamentare, është procesi në cilës si Bashkim Demokratik për Integrim e kemi bën të kaluarën, po për të parandaluar një të keqë. Kurse këto sot, gjithësisht VMR-ja për e banë, këte gjo për të keqën e gjithë vendit, jo vetëm parlamentit, jo vetëm shumicës re parlamentare e cila do të dalë, faktikisht ka dalë nga këto zgjedhje, po do të janë të shku në drejtim të asaj që ti blokojnë gjitha proceset në vend, me të vetëmin qëllim që të vene ndoshta si pas tire, po supozoj se dojnë do një marveshje tre, e cila marveshje të cilën këto didit veçmo
haptas dhe kanë thonë nga foltoria parlamentit, bashkë me zgjedhjet lokale të shkojnë edhe zgjedhjet parlamentare. Okay. Zoti Mehmedi, duke qenë se VMR-ja është ditur se do të bënë obstruksione, kishte opinione para lajmërime, por a e pritet që të jenë kaq shpejt që në pikën e parë për Komisionin për zgjedhje dhe emërime mund të paramendohet se çfarë mund të ndodhë kur të vjen në rend ditë zgjedhja e spikerit të parlamentit? Unë kam pas rastin që të marrë pjesë në katër sa takimet koordinative që e kemi pat, edhe pse si parti dhe si koalicion Aleancë për Shqiptarët nuk kemi antarin tonë në Komisionin për zgjedhje dhe emërime, por sërisht kemi marrë pjesë në të gjitha këto katër takime koordinuese dhe kemi qenë dëshmitar të asaj loje që ndodhim brenda. Edhe pse aty u dakorduam se arsia se pse e kërkojnë kryetarin e komisionit është për shkak të principiale dhe jo për të kriju obstrukcione të tjera. Mirë po ja, sot është dite e ditë e vazhdimit të seancës konstituive dhe ne i shofim obstrukcionet. Por unë nuk dëshiroj të flasi për këto obstrukcione më në këtyre dy ditëve, për shkak se edhe ju edhe teleshikuesit janë dëshmitar të asaj se çfarë ndodh. Mendoj se puna është më serioze se sa që e shofim në parlament. Mendoj se burimi i gjithë kësaj daton shumë më herët, është 25-26 vite, dhe mendoj se tani është kulminacioni i përfundimit të një sistemi. Të një sistemi të privilegjeve, të një sistemi që i kanë trajtuar shqiptarët gjithmonë si argat, dhe mendoj se ky sistemi i kriminalitetit, i hajdutllëkut, i detyrimit të dikush tjetër të krijë argatin përfundon. Dhe përderisa keni sunduar 25-26 vite ky sistem, nuk është aq lehtë të deblokohet qoftë parlamenti, qoftë edhe obstruksionet tjera që mund të na vinë në të ardhmen, për shkak se i vinë fundi dhe finalja e një sistemi. Dhe është shumë rëndësishme që ne bashkarisht, qoftë si parti politike, qoftë si parlament, përpse jo edhe qytetarët në përgjithësi, ta kuptojnë seriozitetin e këtyre obstruksioneve, se nuk kanë të bëjnë direkt me atë që është duke ndodhë si diçka teknike në parlament, po është diçka shumë e thellë dhe burimi i saj daton që nga vitet e 90-ta. Dhe tani, mendimi inë është se tani është finalja e gjithë kësaj, dhe dikush dhe duhet të përfundojnë në burg, dhe dikush dhe duhet të lirohet nga burgu, dhe për shkak se i humbin gjithë këto privilegje që i kanë pas, është si pas atyre, e notirshme që ato të bëjnë obstrukcione qoftë mbrenda, qoftë jashtë kuvendit të Maqedonisë. Tere, profesor, a kemi në këtë rast shkelje të regulores, a bën shkelje procedurale VMRO, do po mëne ju si njo, si mirë që është tjeve kushtetuse, qëfar thot kushtetuta, bazohet reguloria në kushtetut? Shifni tash, a ka nevoj është, për zgjidhje politike para se gjithash, para se të funksionon aspekti juridik në gjithë të situatë? Shifni tash, jo vetëm ky moment që në dzirë në si përfaqe diçka në svit të re për institucionet, për parlamentin në rastin konkret, për formimin, konstituimin e plot të parlamentit, por dhe që më herët, dhe me thonë, mund të emi lirisht se drejtësia që moti ka humbë logjikën këtë vend. Dhe nuk mund ne të fajsojmë aktin juridik regulore në cila parashem mënyrën e konstituimit parlamentit. Akti është i mirë, por problemi është në ato që e respektojnë ato. Dhe atje gjithmonë ne themi në drejtësi se çdo akt juridik duhet domethënë të referohemi qëllimit për cilin nxjerr dhe ne nuk korrespondojmë me qëllimin e rregullores në rastin konkret, por edhe të kushtetutës në vit fundit, të cilat referohen se të cilat të gjitha të çojnë në formimin e institucionit. Dhe kjo është logjika mbi të gjitha duhet të nisemi në organizimin, në funksionimin e institucioneve, në aq më tepër në një vend që thirremi demokraci dhe shtet juridik. Do të thonë çasja duhet të jetë pozitive. Aktin duhet ta shohim me sy pozitiv në kuptim që ta bëjmë institucionin, ta formojmë me gjitha organet konstituive të tij në radhë parë sfidën që kemi si pika kryesore që është zgjedhja e kryetarit të parlamentit. Do të thonë kjo është problemi dhe me që ne e shohim ndryshe, shohim kuptimin e interesit personal të atij partia ose të krerëve më të ngushtë të partijës, sepse në vit fundit dëshojmë se edhe aty një pikpyetje e madhe sa interesi partia ka për një interesi më të ngushtë të krerëve
të partisë, strukturës udhëheqëse të ndonjë partie, rasin konkret VMRO, sepse kjo përshihet qartë se kush i bën obstruksion këtij rregullorese të parlamentit. Këtë është thënë që gjithmonë përderisa ne nuk e shohim me këtë sy pozitiv rregulloren, aktin, ligjin, kushtetutën, edhe në vendet më demokratike, me demokraci më zhvilluar, mund të bëjmë obstruksion çdo akti, edhe një aktit më të mirë. Edhe pse akti ideal nuk ka. Kush duhet ta mbartë? Gjithmonë afrojmë se si do të qasemi. Kush duhet ta mbartë përgjegjësinë? Sepse aty folet për gjithçka. E tash në rastin konkret që ne meritam, me që rregullarja është shumë e qartë, rregullarja hapësirë gjithë deputetëve të marrin pjesë për debat. Dhe kjo të gjithë mund të hapi mundësi të 120 vetëve ta shfrytëzojnë këtë drejtë. Do është e drejta në replikë, pa është e drejta 3 minuta në replikë, edhe e drejta në kundër replikë. Dhe me thonë shumë ko mund të argjohet diri në zgjedhjen e kryetarit parlamentit. Dhe qka problemi? Problemi e se gjithë kjo përshqyzohet për të pamundësu zgjedhjen e kryetarit parlamentit. Dhe tashmar, qka do ndodhi? Ne të drejtësis, të fushës konstitucionale, e kemi vështirë të parashikojmë se qka mund të ndodhi. Po sa saj temi se akti për nuk është i keqë, po qëllim fryma me cilin qasemi është destruktive. Dhe pa më dyshje, jo vetëm kjo tash, rregullorja e punës parlamentit, por dhe rastet tjera që i kishim me presidentin, që i bëri karikatur kushtetutën e Maqedonisë, he krejtësisht sipas vetvullnetit të tij e interpretonte ai kushtetutën, që ndryshoi disa herë në mënyrën se si u qas ai kushtetutës, mos i përsërisim se shumë herë është bërë debati në këtë drejtim. Edhe kjo situatë, për të gjitha situatat që kemi pasur në këtë demokraci, do themi të brishtë, edhe kjo e fundit, lidhur me zgjedhjen e kryetarit parlamentit, na nxjerr në pa të gjitha këto paraqesin një bazë të fuqishme që nesër të ndryshohet edhe kushtetuta, edhe rregullorja, por dhe gjitha aktet tjera që mund t'i keq përdorim ne për ndërtimin e institucioneve dhe vendjen binare të funksionimit stabil demokratik të këtij shteti. Edhe tash, edhe pse vështirë është, sepse rregullorja është demokratike, është e qartë, por përsëri është lënë hapësira që nesër hartuesit konstituohet, do me thonë që nesër të regularja përsëri të vetë në rend dite të parlamentit dhe të shohim rivedimin sa eventual se ku mund të ndryshohet ajo që mos në përsëritet situata një. Edhe unë do të them që një nga vreqet që mund t'i bëjmë, një nga ndryshimet që mund t'i bëjmë, të ndërpritet e drejta në replikë, në rastin se mund, debati është fryti më i mirë i demokracisë dhe i parlamentit, ku artikulohen. Po qartë, ato replikohen ndërmjet vete. Po në që se kemi një situatë të tilë, ku replikat bëhen ndaj njëtit subjekt politik, pse jo me regulore le të bëhet që të hiqet e drejta replikës në situatat të tila? Po realisht, po të kishim kryetar parlamentin e, nuk do të lejon të pasi që regulorja parashajat pun, nuk mundet të replikojnë me zvete partit e një subjekti politik. Të kishim kryetarin e parlamentit dhe jo kryesues kështu, si që kemi Trajko Veljanovskin, që është shërbim në shërbim tjetë. Ndo shta është edhe problemi kryesor se ende nuk kemi formume grupe parlamentare dhe shfridzot ajo e drejt. Praktikat e deritanishme në parlament kanë qenë se deputeti i njëjtës parti nuk mund t'i replikoje kolegu ti. Do të thotë praktikë është. Po kjo me dhe, akt nuk është rregulluar. Jo, nuk është rregulluar. Po ka qenë praktikat e deritanishme. Po ne jemi në fazën ende që nuk kemi grupe parlamentare përveç Besës, lëvizjes Besa që ka dalë se ka të formuar grupin parlamentar. Do të thotë e shfrytëzojnë edhe këtë moment. Praktika zakonisht, nuk të detyron të veprosh njësoj siç ka ndodhur. E tha edhe Muhameti, do të thotë shfrytëzohet gjithçka në sozat, legalitetit dhe legitimitetit. Kjo është jo normale. Jo normale, po ne duhet ballafaqohemi me këtë problematik dhe debati vazhdon me siguri, janë të vendosur si po shifet për të vazhduar debatin dhe ne duhet me siguri të gjendet mekanizëm se si ta zhbllokojmë. E thash edhe një herë për përsëris, do të thotë partia VMRO janë të vendosur për të bllokuar gjithçka në drejtim të asaj që çon ka formimi i një shumicë të rreth parlamentare. Dhe ne si grupe parlamentare, në fakt si deputet dhe grupe parlamentare që me siguri do t'i konstituojmë në vazhdim, duhet gjejmë mekanizmin se si, jo për ta pengu, po në fakt për të kriju mundësi që ki debat zhvillohet sa më shpejt. Ditën e parë, debatit dhe të të e shfrytëzoi mundësin vetëm një deputet, me që kishte shumë replika nga deputet kolegë ti,
dhe këtë ditën e ditë do të vazhdu debati me diskutantin e ditë për faktin se kishim shumë procedurale nga deputet e grupeve qera parlamentare dhe në tardmën du të shofim atë mundësi që në fund fundit të ulon mundësin bëjnë monolog me zvetes dhe alternativ qeter nuk ka. Nëse mund qëtë e diqka. Po e kishte fjallën në Muhamedi diska e ndërë. Jo, u thirrat të praktika, nuk e kishe që absolutisht, të fëtë nuk kam diçka të shtojnë në këtë drejtim që e ta ti jo, unë ju kryve da keni strategji të veprimit në këto momente, keni mekanizma... Për momentin, ne jemi duke menduar se cilja është forma më e mirë. Ne tani nuk kemi mundësi t'i heqim ose t'i detyrojmë ata që të heqin dorë nga e drejta e tyre ose nga ajo që jam paraqit e ty. Ne me dhunë dhe me zonë nuk mund t'i detyrojmë. Ajo tash mbetet mulletin e mirë e deputetët të vëmë rëndëpunes, a dëshërin të shfrytëzojnë dhe e në fund, apo nuk do të shfrytëzojnë atë të drejtë për të obstruu punët. Mirë po, unë të ashtë të akthej pak ndryshe, po është të ashoj me në ndryshe pak të punë, ata e kanë qartë se më janë opozit, e para punë. Punë e dytë është se kreu partijak pa tjetër, sot, nesër, ose pas nesër, do duhet dale para drejtësisë, do duhet japin logari për gjitha krimet qëfar i kanë bë. Dhe kjo ndoshta është para pregaditje për debatin e mbrendshëm që ju duhet VMRO-DPMNE-s brenda partizve. Dhe tani janë duke bërë trajnim për ta pasë si është për të repliku njëri tjetrit brenda. Do ta shohim se atyre shumë shpejt që duhet ta pastrojnë oborrin e vet brenda VMRO-DPMNE-s dhe unë ashtu e shoh. Dhe ashtu do t'ua them sigurisht edhe prej foltorës parlamentit. Po në mënyrë indirekte dhe Veljanovski e pranoi se se janë opozit. Po, kur kemi qenë opozit, e keni bërë këtë. E pranojnë në një farë mënyrë. Ata e kanë qartë. Tash vetëm dëshirojnë të blejnë kohë nëse kështu vazhdojmë. Dhe askush nga ne, si parti, që jemi pjesë e shumicës tani, nuk dalim dhe nuk diskutojmë, kjo duhet mbarë edhe dikun 24 ditë. Duhet shkohet që ta heqim një pikën e tretë ditës, tash qeri. Dhe mandej, dalim të pika e votimit të kryetarit të parlamentit, gjithsesi ekziston propozim zyrtar nga Lidhja Social-Demokratë e Maqedonisë që Talat Xhaferi të jetë kryetar i ardhshëm i parlamentit dhe kur të fillojë debati për Talatin, këta mundet prapë njëjtën të bëjnë. Edhe nëse bëjnë njëjtën, do duhet edhe një muaj të presë. Nuk është vetëm kjo moment që zi dhe kryetarit tani duhet konstituohen komision, duhet formohen ligjet, nëse duhet miratohen ligjet. Qëllimi është që të ofrohet mune, para pengohet zi dhe kryetarit. Mi po, atë mas shumëti që mund të zgjasin, do bje edhe dy muaj. Drejtë e zi dhe kryetarit. Kretë në regull, po edhe kur do të zi dhe kryetarit, përsërin nuk kam përfundu të lashet e parlamentit. Nuk kam përfundu, mirë po, nuk do të mund, nuk kryetarit... Më ndryshe do të jetë situatë. Më ndryshe do jetë situatë. Kur ta marë kontrolën kryetarit i ri i parlamentit, pak më ndryshe do jetë. Po, unë e kisha... Ata shembul, më falë që për ndërbërës, ata shembul, kryesusi nuk e prenoj propozimin tonë, edhe gjë edhe sot, që të punojt edhe pas orës 18. Se të ndërpresim sansë. Kemi të drejtë. Ta kërkojmë se cili prej deputetve, ta kërkojmë atë punë dhe të votohet. Nëse e voton shumica, atëherë nuk guxon ndërpritja e seancës derisa nuk shtjerë trendi i ditës. Dhe nëse kanë kondicion, bujrum, le të vazhdojmë. Po Veljanovski sot e përmbylli seancën, po Veljanovski edhe dita e nesër me gjithmonë është një ditë më e mirë, por rregulloria e thotë këtë. Po. Nëse mund të shtoj diçka meritat. Derim tani gjatë këtyre 25 apo 26 vite, pluralizëm në Maqedoni, kemi pasur, nëse nuk gaboj, 9 qeveri që janë formuar parlamentare, flasi, nuk flasi për zjerë lokale për prezidenciale, 9 qeveri derim tani janë formuar dhe nuk ka pas asë një penges si e kemi tani penges. Kjo është për së të 10 i herë që të duhet të formuat qeveri. Tani lindë pjeqe, pse ndodhën kjo? Pse nuk ka ndodhë 9 herë derim tani, nërsa ndodhë tani? Që të thotë burimi i kësaj është shumë më i thellë. është shumë më i thellë ku thashë se përfundon një sistem i qeverisjes kriminale që është udhëheqë për 25 apo 26 vite në këtë shtetë. Muhameti preku një çështje tjetër që është shumë e rëndësishme. Unë mendoj se kjo që ndodhë në parlament është një loj që fare s'ka të bëne me realitetin dhe me të vërtetën, po është vetëm një shpërqëndrim i vëmendjes të opinionit që të koncentrohen të formimi i qeverisë, ndërsa në realitet, në thellësi, është komplet diçka tjetër. Muhameti përmendi se dikush do duhet dalë para drejtësisë dhe të japë llogari për gjithë veprat dhe sjelljen politike që e ka pas derim tani. Unë mendoj jo vetëm për kësaj lloj debati që i duhet vëmëros, por mendoj se çdo parti politike i duhet këtë debat, se çdo parti politike në radhët e veta me siguri ka njerëz që nuk i kanë shërbi ashtu si është dashur të shërbejnë
a bëhet fjalë për Vëmëron, a bëhet fjalë edhe për partitë tjera politike, dhe besoj se gjithë ne dhe duhet të ballafaqohemi me drejtsinë dhe ki sistem i privilegjeve i hajdutllëkut dhe i argatllëkut që u bën në këto 26 vite dhe duhet të përfundon. Prandaj është kjo zhagit. Dhe unë jam thell i bindet që opinioni koncentrohet e formimi i qeverisë, por në sipërfaqe të dalë komplet diçka tjetër që do të trondise edhe opinionin jo vetëm këtu në Maqedoni, por do të trondise edhe opinionin më të gjerë në rajon në përgjithësi. Ajo nuk kupton zbardhjet e vërtetës. Maqedoninë e këtyre 26 viteve kanë karakterizuar shumë fenomene që sot e kësaj dite ne nuk e dimë të vërtetën e këtyre fenomenave. Dhe në moment kur do kuptohet e vërtetë e këtyre fenomeneve, unë jam thellë i bindet. Edhe këta protestuar që 30 ditë janë duke protestuar para qeverisë dhe para kuvendit. Mendoj se shumica prej tyre, nëse jo të gjithë, kritikë të ikin të shkojnë në shtëpitë e veta, kur do të kuptojnë se mbas cilit njeri, person, organizim politik janë duke e mbrojtë deri tani. Besoj se e vërteta do të sqarojë gjithçka, dhe qoftë edhe ky debat, po edhe debatet tjera që do të dedikojmë në të ardhmen, do të jenë komplet të një niveli tjetër dhe jo të këtij niveli të lojrave që u ka skaduar afati. Deri kur mund të zgjasi kjo kështu, sepse flitet që duhet të ketë durim, duhet të ketë durim dhe deputetët. Dhe ish spikeri i një përbërje parlamentare, zoti Stojan Andov, mbrëm në një debat televizif e tha se duhet të ketë durim për gjithçka veti via fundi, por nuk dihet se kur. Megjithatë, në këtë mënyrë se si sillet VMRO do PMN-ja, aq më tepër që elektrizon, tensionon masën jashtë me protesta në rrugë, kërkojnë mbrojtje të karakterit unitar të shtetit, kërkojnë mbrojtje të Maqedonisë, nga kush? Unë shihni, dhe në diskutimet në parlament, sërish e njëjta flitet për deklaratën e shqiptarëve si platformë si Tiranës kështu siç janë. Çdo ditë në qytetet nëse protestohet, nuk janë, ju e përmendët në fillim se në gjitha qytetet, nuk është se protestohet në gjitha qytetet, protestohet në disa qytete dhe dita ditës numri i tyre zvoglohet. Zvoglohet pasi që ata e shohin se janë të manipuluar. Ata që dalin në radhë të para për protestu, dalin e para për të mbrojtur interesin e vet personal, pasi që bëhet për drejtor, për aktor, për këngëtar që kanë pas beneficione nga ky pushtet, nga VMRO dhe PMN-ja, dhe ata më shumë dalin për ta mbrojtur interesin e vet. Dhe mandej për ta mbrojt shefin e tyre, i cili ja u ka dhënë ato beneficione. Dhe ajo nuk është shumicë dhe nuk janë qytetarë. Është drejtë e tyre, mund të protestojnë gjithë ditën. Me vitele dalin e protestojnë. Nuk ka kurfar problemi. Ata janë të manipuluar dhe VMRO dhe PMN-ja dëshiron që ata të shfrytëzojë sikur alibi për dal për të friksuar njerëzit se ej, do bëhet punë e madhe, do destabilizohet Maqedonia. Karakterin unitar e cënon për momentin Maqedoni vetëm presidenti i ashtu quajtur Ivanov, cilë më minë mos të kishim hiq, dhe VMRO dhe PMN-ja, dhe askush tjetër. Nëse dikush dëshiron të arruaj këtë shtet, janë partit të cilët e kanë dëshmuar se e kanë shumicën në parlament. Shqiptarët, po shoqërisht, kanë dëshmuar pjekuri të madhe, por edhe durim për interesat më të madhe të këtij shteti. Dhe janë duke vepruar në formën më të mirë të mundshme të i tani. Çdo durim sigurisht ka fund, mirë po, alternativa tjetër është e dëmshme për gjithë. Dhe andej, do të kemi durim deri në fund, pasi që dal nga dal, shumë nga dal janë duke lëvizë fund. Mirë po lëvizin. Gjithë tonin se parlamenti enda s'ka fillu, ja fillum para dy ditë. Tani do gjejmë zgjidhje, dal nga dal, që do të arrim edhe të zgjidhje e kryetari parlamentit, dhe të fusin pak të një institucion. Po si do arrijet? Do e fusin, do arrijet. Si. Ja, debati ka filluat, ajë do shtjerët, nuk do jetë i pa kufi, nuk do shkoj. Tam, do presim, nëse duhet presim edhe 20 ditë, dalin gjithë, do i presim edhe 20 ditë. Kemi pritën 2 vite nga kjo krizë, ose edhe më shumë, kështu që për 20 ditë, ose për një muj, ose për 2 muj, ne do e zgjidhim këtë krizë. Kjo nuk mund të vazhdoj. Çdo ditë e humbur është e dëmshme për gjithë qytetarët e Maqedonisë. Dhe kjo shkon vetëm në favor të VMRO dhe PMN-së. Kemi të qartë. Mirë, po cila është alternativa? Alternativa është lejojmë ndodhe dhunë, ndodhe incidente. Nuk do ja lejojmë këtë luks VMRO dhe PMN-së që ata të defokusojnë vëmendjen nga problemet, nga problemi kryesor i kësaj krize. Ajo është e përmendur zotëri Seli, e dimë edhe gjithë, është krimi që e kanë bërë njerëzit e VMRO dhe PMN-së. Nikola Gruevski dhe familje e tij. Po VMRO sot doli me një kërkesë tjetër, pra një kërkon nga partitë politike të mblidheni dhe të dakordoheni për një marrëveshje mbipartiake.
që, si që thotë Miloshovski, zgjedhjet e ardhshme të jenë principiele, për zgjidhjen e dallimeve të brendshme në institucione, pa agenda të huaja apo përfaqësues të huaj. Pra, të respektohet parimi i koalicionimit fituesi me fituesin, pika e parë, a janë apo jo të pranuash me agendat e huaja? A do t'i takoj kryetari i parlamentit koalicionit politik apo partisë e cila ka fituar zgjedhja apo duhet jetë lënë për mbi votim? A janë për ruajtjen e modelit multikulturor apo për shtet binacional dhe a janë pro ridefinimit të shtetit? Më mërë dhe fërëja mund të kërkoj qëfar të dojë. Dhe edhe me këtë propozim që ka dalë Sfond Miloshovski, është vetëm mjetë për të manipulu opinionin e gjë. Ata nuk janë pozit as për të vendu kushte, dhe as për të vendosë për atë qëfar do ndohë. Shumica dhe numrat janë në duar e të tjetër kujt dhe nuk janë në duar të vëmëro dhe fëmëres. Koha e tyre ka kaluar. Koha e vëmëros ka kaluar, ata janë opozit. Dhe më herët, sa më herët e kuptojnë, këtë realitet aq më mirë dohet për ata. Pasojat sa do zgjatet, sa do jenë për gjithë, më të mëdha do jenë për vetë vëmëro dhe fëmëri. Ne e shohim këto dy ditë sa kemi debat në parlament. Ata derdhin lot krokodili, pa i pyet askush, dalin foltore dhe tregojnë se sa të mirë ata kanë qenë me shqiptar. Se sa ata i dojkën shqiptar. Njerëz, shqiptarët e dinë se sa ata i duan shqiptar. E dinë se çfarë kanë bërë ata për shqiptarët, mos hym një nga një me ja përmend gjërat që ata i kanë bën ndaj në shqiptarëve. Ata tër fushatën para zgjedhore e koncentruan kundër shqiptarëve. Dhe tani dolën madje edhe me propozim të Lidhjes Socialdemokratë e Maqedonisë që ne do ta mbështesim qeverin tuaj vetëm mos i merrni ju shqiptarët. Ku ti çoj shqiptar? Ajo është forma më e mirë për ta federalizuar dhe për ta prish karakterin unitar të Maqedonisë. Dhe bandej akuzojnë dikë tjetër se dëshiron të aprish karakterin unitar të Maqedonisë. Jo, shqiptar. Po si do bënte VMRO, do më thënë, si do më përshteste koalicionin me ju, aq më tepër që janë dy deputet shqiptar në LSDM? Atyre nuk ju intereson e punë, atyre a e dëshiron vetëm të fus për qarje të til të madhe në dërë etnike. Dhe nuk e ka dertin se qëfar do bëhet më ndih. Ata qarë të thonë se leni shqiptar të jashtë, ne bënën ju qeveri, ne du ju përkraj. Këto përkraj është. Qeveri as ka pas, e as mund këtë pa shqiptar, më qëllëni. As një herë. Zoti Ismaili? Do të të jemi më dëshmitar të asaj qëfar përndodhë, me çdo kusht qëllimi i vëmëros është për të pengu gjithë shka e cila të shonë ka zgjidhja e problemeve, të shonë ka stabiliteti i këti vendit, dhe janë duke shpik, kanë shpik dhe do të shpikin gjithë shka që vlerësojnë dhe konstatojnë se ndoshta ju të shonë pesh atinve. Po si do që tjetë, ato asgjë nuk i shpëton nga situata. Debati mund të vazhdoj, do të vini fundi edhe debati, qoftë për pikën e 3 trendit ditës, pastaj qoftë për pikën e 4 trendit ditës. Dhe gjithsesi, duke u nisë gjithnjë nga praktikat e mira, ne kemi leju dhe toleru që të regojmë se jemi një lloj demokracie dhe me siguri se ata ndoshta në ditët vazhdim, kështë qenë mirë, me që jemi deputet kështu tre partive politike, të lojmë, të abojnë një monolog, ndoshta unë sot në grupin parlamentar të imin e propozova që mos të morim pjesë as deputet e partive që era politikë, dhe realisht me një farë mënire të zhveshim nga gjitha jo nacional romantizëm fatës që e kanë, dhe ato miren me çështje banale, me çështje cilët nuk ju takon, jo vetëm deputetve, ndoshta edhe fjalimet e rrugaçve nuk janë të atij niveli. Shpikin gjithçka, janë duke shpik gjithçka dhe mendoj se edhe në tarmën do të bëjnë të njëjtën gjë. Ne duhet të mendojmë se në çfarë formë do të vazhdojmë më tutje si koalicion i ri dhe nuk përjashtohet mundësia në ditët vazhdim nëse vazhdojnë me këtë tempo, të lëmë vetë në debatojnë, ne ta bëjmë një lloj monologu me gjithë që mos të zhagisim shumë punën e për zgjedhjes së komisionit. Do të thotë, mos të përsëritim, se me gjithat debati shkon gjithë shkan drejtim. Po, në regullë është ajo, po edhe pse veç më koalicionimi, LSDM, BDI, alianca me shqiptarët dhe Besa nuk e di, ka dhënë mbështetje për Zotin Zaev si mandatar, po ende nuk janë prononcuar se a do të jenë pjesë e koalicionimit apo jo. Por këtu sërish vëmëroja sikur nuk dëshiron t'u afal juve këtë parimin fitusi me fitusin.
Dhe akoma po e përmend. Madje kishte edhe një akuzë drejt për drejt ndaj BDI se ju jeni shkaktarët kryesor që e latë ata në opozit. Ashtë një raport i ri i forcave të krijuara në parlament dhe gjithsesi ne të vetëdijshëm se gjithnjë kemi qenë në korelacion me faktorin ndërkombëtar, me miqtan ndërkombëtar dhe gjatë gjithë bisedimeve që i kemi pas për 20 ditë me vëmëron, problemi kryesor ka qenë pikrisht prokuroria speciale. Dhe ne nuk mund dalim nga platforma e jonë. Platforma e Bashkimit Demokratik për Integrim, përveç kushteve tjera që i kemi premtu elektoratit, është edhe vazhdimi i punës së prokurorisë speciale, me që e dini se ne edhe kreu jonë partijak, edhe ne qovë si funksionar të BDI-së, jemi të akuzuar për të kaluarën, pikrisht ka qenë një prej atuve kryesor që i kemi thonë jo vëmërës, ka qenë vazhdimi i punës prokurorisë speciale, për të zbardh ajo që e tha edhe Veseli, kolegu imi nderuar, dhe thëtë për të zbardh gjitha jo periud, 8 vite, gjithë që kemi qenë bashkë në koalicion. Dhe unë jam i bindun se gjitha këtë çështje një ditë do të përfundojnë dhe koalicioni i ri do të vazhdoje me punën gjithësisht me stabilizimin e situatës dhe rikthimin e këti shteti në binarët e duhar gjithësisht në rrugën e Euroatlantike që e kemi përcaktuar. Këtu e kam vetëm një pyetje për Muhametin, sepse sërish te ju do drejtohem për iniciativën që keni dorëzuar, që keni nominuar Tala Xhaferin për kryetar parlamenti. Dhe këtë nuk e përkrahu Besa. Vale, ajo pyetje duhet si e interpretoni ju, si subjekt politik, a nënkupton kjo se Besa taktizon edhe për të qenë pjesë e koalicionit qeveritar? Shif, përgjithësi për vendimet që i merë një subjekt tjetër duhet të mbaj ai subjekt po, politik. Jo vendimet, se ka patur koordinim para prafishta, unë nuk duhet të luaj zëdhën, si nuk mund të jepë mendimin tim, lidur me vendimin që e ka marrë Besa. Personalisht, mendoj se e kam bërë gabim, që nuk ka ndonë përkraje që Tala Xhaferi të jetë kryetar, kryetari, si që jemi takuar me gjithë subjekte tjera, kemi prit edhe përgjigjen e tyre, ata dolën me qëndrimin e vetë, nuk duhet të përkajnë Tala Xhaferin për kryetar parlamenti, mirë po, qeverin, në parim, ata e përkajnë dhe nuk kanë problem të tilë. Mirë po, prapë, them, personalisht, e mendoj se ata kam bërë gabim me vendimin që mos përkrajnë Tala Xhaferit. Pasojat apo përfitimet nga ky vendim, sigurisht ata vetë do t'i bartin dhe është elektorati i tyre që i ka votuar, do t'a japë gjykimin se e kam bërë mirë apo se kam bërë mirë. Tash unë mund vetëm t'a japë mendimin tim personal. Për qenë korekt, veç një segment, për qenë korekt, Muhameti e tha, po nuk kemi këtu në përfaqësues Besës, ndoshta kishim debatu pikrisht se kemi pasur. Ka qenë të ftuar në këtë debat, unë nuk e thash fillimisht, po e lash pikrisht për këtë moment tani ta them, sepse kemi ftuar dhe një deputet nga Lëvizja Besa që të jetë sonte në këtë debat, por për fat të keq ato na thanë që nuk për momentin të gjithë janë të angazhuar. Kanë angazhimet e tyre dhe nuk mund të jenë të pranishëm në këtë debat. Do të thotë Lëvizja Besa nga fillimi, do të thotë që kur u bën deklarata e subjekteve politike shqiptare, subjekteve cilët janë përfaqësuar në parlament, filloi të spinoj gjonët dhe filloi në rrugë jo të mirë, po megjithatë ne banëm atë që banëm dhe edhe ditën e gjeshme, edhe ditën e sotme, lëvizjet e tyre nuk janë në drejtim të asaj që dëshirojnë që janë pjesë e koalicionit. Për kundrazi, kam përshtypjen se ato vetë po largohen nga ajo që patën premtu se do të jenë pjesë e deklaratës, pjesë e asaj deklarate e cila pjesë më të mëdhaja të asaj deklarate mo janë veç pjesë e programit qeveritar të arshëm dhe po të kishim pas përfaqësues të tjerë, me siguri do të debatojshim tash, mos të marrë edhe opinioni se nuk janë këtu e pastaj ne po i sulmojmë. Po megjithatë duhet të rishqirtojnë pozicionin dhe punën e vetë se megjithatë nuk është të mirë. Shpeshherë mund të ndodhë në politikë se na gjithë jemi njerëz cilët ka momente kur ndoshta shpeshherë mes vetë ndoshta nuk mund të pajtohemi, po për hir proceseve të mëdha i ndihmojmë njëri tjetrit që të dalim nga kjo krizë. Kemi kompromise. Për kundrazi, Lëvizja Besa kam përshtypje se po e thellon procesin në drejtim negativ. Nëse mund të shtoj diçka. Pika e parë që mendoj se është e rëndësishme që e filluat ju
pjetjet kishte të bëhen me durimin e shqiptarëve në këtë moment e mjaft kritike. Atë që e ka përmendë edhe Stojan Andovi në ndonjë emision, po gjithashtu do duhet të rritheksojmë edhe një herë. Një pjesë e VMR-s kërkon një partner tjetër për të destabilizuar vendin edhe më të që. Prandaj është shumë e rëndësishme në këtë moment e kritik që asnjë nga partitë politike shqiptare, pa qoftë edhe grupacione të ndryshme, në asnjë variant mos jenë partner të këtyre grupacioneve për të destabilizuar vendin për shkak se ka mundësi që të ndodhë. Nëse je vetë dhe nuk je partner tjetër, vështirë kjo që mund të destabilizosh vendin. Gjithmonë të duhet një partner tjetër. Do thotë shumë e rëndësishme atë që e tha edhe zoti Muhamet që deri tani partitë politike shqiptare kanë treguar maturitë të lartë dhe besoj se të duhet partitë politike shqiptare edhe më të qetë të tregojnë këtë maturitë dhe të jenë të durueshëm, mos i japin një alibi këtij grupacioni të VMR-s që ta destabilizojnë sepse vetëm këtë mënyrë vetëm mund të strehohen në kuadrin të këtij veprimi të deritanishëm. E para e dytë, mendoj se kriminaliteti, hajde të lëku nuk njeh parti politik. Muhameti e përmend rregullisht punën e VMR-s. Nuk ka dilemë që në kuadrin të VMR-s ka grupe të tilla, por do duhet të pranojmë që ki kriminalitet është gjithandej. Dhe është shumë e rëndësishme që njëri për gjithmonë të dalë e vërtetë për gjithë subjektet politike që kanë gravituar në këto 25-26 vite, sepse vetëm në këtë mënyrë do të mund njëri për gjithmonë të përfundonë kjo lojë dhe ti kemi të fuqizuar institucionet ashtu si duhet, që njëherë për gjithmonë asnjëherë mos ndodhin kjo. Momenti i dytë, momenti i tretë që përmendet ju, besoj që parimi fitues me fitues do duhet njëherë për gjithmonë të përfundojë për shkak se nuk vlen më kjo. Nëse VMRO DPMN doli dhe tha që po është e vërtetë që fituesi me fituesin ekziston, por jo me çdo çmim. Do të thot, ato nuk janë në gjendje VMR-ja të formone qeveri me BDI-n, po jo me çdo çmim, ndërse kërkon nga një parti tjetër politike shqiptare të respektojnë atë gjë. Do thot, nuk ka logjik këtu. Nëse është për jo me çdo çmim nga njëna anë, duhet të jetë jo me çdo çmim edhe nga ana tjetër. Dhe unë mendoj se parimi fitues me fitues duhet vlenë për partitë politike shqiptare. Nuk besoj që kjo duhet vlenë për partitë politike maqedonase. Prandaj është shumë e rëndësishme që në këtë moment kritike ne të kemi kujdes qoftë kur dalim në opinion, qoftë edhe ndaj elektoratit tonë, që të jenë më të durueshëm për shkak se do të vijë momenti shumë shpejt kur e gjithë kjo do të zbërthehet ashtu si duhet. Tani profesor, a zgjarim shkurt rreth parimit fituesi me fituesin? Dihet tashmë se kemi shumë ligje në parlament të cilët votohen me votim difish. Do të thotë përveç që ka votim përgjithshëm, pastaj votojnë edhe deputetët e bashkësive etnike. Do të thotë nuk ka parim fituesi me fituesin, po mandatari pa tjetër duhet të amore partin fituese të shqiptarët për faktin se qofse do në bëjë ndrime të ligjet nga sfera arsimit, shkencës dhe një numër të madhë që kanë bëjnë me komunitetit, gjithësisht me bashkësit etnike, pa tjetër i duhet, se nuk mund të kaluaj ligj qofse nuk e ka partin shumice shqiptare. Po mund të votojnë edhe shumica, pse mos ndodhi një herë në parlamentarizmin tonë, jo, që edhe opozita shqiptare flas për parime, të voton të vendosura deri tani, ose opozita të voton ndonjë iniciativë apo ligj të opozitës. Dhe jo, flas për parimin, do të thotë votimin e difisht partisë fituese, gjithsesi mandatarit, pa tjetër i nevojitet partia e cila ka fitu shumicet e mandatet të shqiptar për të pas, do të thotë, votimin e difisht për të pas numra sa ma shumë deputetve për të votu, gjithësisht për të kalu ligjet të cilet votohen me votim të difisht. Dhe kjo është ajo arsia. Dhe ato tash VMR-s kur i nevojitet, e keq përdor parimi fitus me fitus. Nuk ka bisedu kur parimi fitus me fitus. Po, mandatari i cili formon qeverit, ta more partin e partë tek shqiptarët për faktin që ligjet të cilet kanë bojnë me votim të difisht që t'i kaluaj sa ma lehtë. Kjo është ajo esenca. Profesor, sa ka strategjin mes partive politike shqiptare, le themi, jashtë kësaj pjesës juridike, si shikoni ju këto lëvizje, këto, a duhet të veprojnë ndryshe, a janë në rrugë të mbarë, a duhet një bashkimi tyre i veprimit politike, them, se nuk them kështu që të bashkohen. Jemi të sinqertë, këto mbi gjitha unë nuk jam i ngarku politikisht, jam më i lirë dhe unë kam qenë një nga ata, do themi, që jam mundu për ndryshim të regjimit, për ndryshim, do me thonë, ne kemi pas bëjmë këto me diktatorë dhe këtu do të shëhen se kush sa ka kontribuar për ndryshimin e kësaj gjendje që kemi pas, edhe gjithmonë i kom pa gjërat në këtë
të këndë vështrin më të e për edhe jo rastësisht do me thonë që kam qenë që partia LSDM ta marri pushtetin, por duhet të themi pa tjetër se meritorët kryesor që shkuan ka ndryshimi ramja i këti sistemi, është shqiptarët që janë. Janë votusi shqiptarë, pikërisht tani janë partit politike. Pse? Sepse votusët shqiptarë të reguan vërtet një vetëdijet larë demokratike e panë se ku mund të rëzohet këj pushtet i egër që ishte diskriminos. Edhe mënyra se si votuan ato e përcaktuan ndryshimin e regjimit politik. Onë thëmë nuk javlene shumë të merëmi me akuza politike kunder kësaj ose kunder asaj, por mbi gjithat duhet qështje të shohim në këtë prizëm. Po mirë, vendimin e lëvizjes Besa lidhur me këtë iniciativën e zotit Xhaferi për qenë kryetar për këtë janë shqiptarët që kanë votuar për LSDM-n, votuesit shqiptarë që kanë votuar opozitën shqiptare këtu Besën dhe votuesit shqiptarë që kanë votuar Aleancën për shqiptarët dhe kjo pikërisht kjo e solli deri te ndryshimi dhe sot ne diskutojmë cili do jetë kryetar parlamentit dhe nesër për formimin e qeverisë. Dhe kjo është meritoria që është kryesore që duhet ta diskutuam. Përsa i përket fituesi me fituesin, kjo nuk është sepse kjo është relative, Rexhaj, sepse fituesi mund të jetë 7 deputet, i qetri 7 deputet, qetri 6 deputet, qetri 5 deputet, edhe askush nuk e ka shumicën. Ba dintere të thotë shumicën nga radhët e bashkësive që përbojnë bi 20% shenë këtu. Edhe kjo mund të jetë nesër diskutabile, se pa u përsëri, pa u bashku ato 3-4 partijit, tani që është janë ndryshon, ne edhe në LSDM kemi shqiptarë. Pikrish ato shqiptare që kanë votuar LSDM, ato e bulosë ndryshimin e këti regjimin në këtë vend. Dhe shenë gjërat ndryshojnë politikisht, por mbi gjitha dojtë ruetaj se badinteri thot me shumicë të dyfisht, dhe pa tjetër, a e ka fitusi, a dhe buon 2-3 parti, kjo që është elektorale që e përcaktuan votusi një cikl zjedhor, por pa tjetër, dhe me ta nuk është ajo përcaktuse, nuk është ajo. Më pëlqej kur tha Veseli se të shqiptarët vlenë kjo, fitusi. Mekanizëm mbrojtës për palën shqiptarë. Jo, desha të them se nuk ka këtu, ne nuk mund ma të qëmë fitusi me fitusin, po do të qëmë ajë që përbën shumicën, edhe këte janë regullat e demokracisë. Demokracia dhe sot, ne kemi problem me konstituimin e parlamentit, por demokracia thot shumica duhet të bëjë parlamentit, nuk ka forë. Opozita ka të drejt të bëjë rezistencë, por shumica e ka të drejt më të natyrshme se opozita të kryu institucionet dhe qeverisit marri vendimet, sepse këtë mandat që ka dhënë populli, dhe pakica nuk mund të ndryshuar vullnetin e shumicës së këti vendi. Prandaj, shumica në këtë ras, LSDM dhe Partitë Shqiptare, duhet të demonstruen aftësi politike për mënyrën si të sfidojnë këtë situatë dhe të formojnë parlamentin dhe të vazhdojnë. Sepse nesër po të shkojmë, Muhammed, në zgjedhje, po të shkojmë nesër në zgjedhje, e njëta situatë mund të paraqitet. Pa shqiptarët mund të kemi qeveri. Kjo regull e pa shkruar që pa qeta dhe të shkruar. Jo, ku e thatë atë qështjen, dhe të të nuk thash fitusi me fitusin. Po, mandatari ta ketë shkaku i asaj se i nevojitet pastaj. Edhe cili do tjetë qëllimi i partive shqiptare, pas taj në qofë se nuk ashtë pjesë. Aja regula shumë e shumica. Aja ka shumica në deputete shqiptare, mund të kalimit. Në të themi të mërveshje majtë dhe cilë e u përmenë, ne duhet të përmenim edhe një fakt. Se mërveshje majtë nuk e ka pas në vete, vetëm parimin, fitusim e fitusim, ka pas edhe shumë pika tjera, cilët i ka muhuar kryetari Vëmërë dhe Pune, se ka nënshkruar, e ka respektuar, e kujdi shka tash, kur e ka nevoj e thire të nërveshje, dhe unë mendoj se ka qenë shumë e drejt nga anaj Bashkimin Demokratik për Integrim, në atë kohë që e shkërkua edhe jo. Pasi në atë kohë nuk ka, pasi fyra politike, Maqedoni nuk ka qenë e këtilë si që shtash. Ska pas ka shumë subjekte që kanë fituar deputet të këshqiptarët. Dhe ka qenë dy. Ka qenë BDI-ja që ka pas shumicë absolute të shqiptarës të tërë, dhe ka q partin më dvogël të shqiptarë, shka kusa jo nuk kërkon shumë. Dhe andaj ka qenë parimore e kërkesa e BDI-së dhe subjekteve shqiptarë. E tash, kur kemi një pasyur të tilë, atër sigurisht do të le parimi aj që e ka shumicën. Nëse bashkojnë 2-3 parti, në koalicion, dhe e bëjnë shumicën, normal, nuk mund këtë qeveri pa shqiptarë asë njëherë. Pavarësisht sa do jetë numri i deputetëve. Tash, realisht, po flasim këtu, edhepse BDI-ja ka djetë deputet më pak se që i ka pas, e opozitat i ka shumë më të favorshme se që i ka pas në atë kohë kur i ka pas 20 deputet. Falë, vedijes madhe, si që ta dhe profesori, të votuesit shqiptar, i cili në formën më të mirë ka ndëshkuar politikat e gabuara, dhe
ka dhënë shansin ne tani të jemi në këtë situatë të mos i mundsohet VMRO-DFMNS të vazhdojë me diktaturën e plot dhe dominimin e plot në skenën politike në Maqedoni. Do vazhdoni të mbështesni iniciativën që Talat Xhaferi të jetë kryetar parlamentit deri në fund? Absolutisht. Kur ishin të besa me që mund të kemi sulme ndaj besës, nuk duhet të luaj rolin jo të besës, po për proceseve. Proceseve në përgjithësi, sepse të gjithë jam kontribus në drejtim, flas për të opozitarën, frymën opozitarën më shumë. Besa tash, unë personalisht edhe unë nuk them që është mirë mos e votoj, jo, duhet pak të rishikoj këtë qëndrim politik, sepse në fund fundit që janë deputetët shumicat që përcaktohen edhe mandatari ka interesin politik për formimin e qeverisë dhe s'mund ta shmangë këtë çështje kjo politike dhe politik numrat e bëjnë politikat. Por Besa përsëri ka thënë qendrimet e saj janë se ajo është nuk shmanget nga proceset reformatore. Do të ndihmoj qeverinë, nëse do të formohet qeveria, do të cilën ligje, kemi plot ligje sfiduese që do të vinë këto. Vazhdimi i prokurorisë speciale, ligjet tjera që tangojnë drejt për drejt zhvillimin ekonomik, vendosin stabilitetit të këtij vendi në kuptimin e zbatimit të ligjit dhe funksionimin institucional të mirëfillt të këtij vendi, pa tjetër që dojnë votat edhe fundi fundit, edhe nëse tërhiqë, jo, po çdo i dojnë numra kësaj qeverie, sepse shihni çfarë krizë është parlamentare, nesër do kemi obstruksion institucione në rastin e sjelljes ligjeve. Së paku do duhet të ndihet të qetë kjo qeverie se ka një stabilitet më të qëndrueshëm. Prandaj janë të nevojshëm çdo parti politike, çdo numër, çdo deputet, dhe besoj se Besa do të luajë rolin e vet konstruktiv. Edhe tani janë numrat. Që të krijojë një stabilitet politik. Nëse flasin në numrat matematikor, 67 deputet që janë pro konstituimit të shumicës së re parlamentare, me ato dhe tentim për të formuar shumicën e re qeveritare, sërish numrat nuk luajnë rol. Në këtë rast, VMRO-ja ban obstruksione. Me 51. Jo, folëm na për procedurat. Tash ne e tha meritat, gjëma herët, se qasja o mënyra se si qasemi. Ne tash e kemi frymën për të bë obstruksion, të mos pa mundësojnë informimin e qeverisë, sepse këtyre ju dhem humbja e pushtetit. Por, pa më dyshe, si duhet dalit, ne nuk duhet të kërkojmë zidhen për sëri të regularja, të aktet, të kushtetuta, të ligji, sepse që më herët ka humbë kuptimja i ligjit i drejtësisë i këtë vend. Për sëri do të këthemi të faktorin dërkontar, të forca politike cilat do të nga detyruaj, Mohamed, që ne të ulemi në tavolin, gjemë vullnet politik, sa ma shpejt, edhe kjo është instrumenti vetëm për fatke që neve në detyron të ulemi në trezën për diskutim dhe për dalje nga kriza. Edhe përsëri, unë nuk pres që të vazhdoj në pafund seancat e parlamentit, sepse të është absurdo dhe pa presedan, prandaj do të kërkojmë përsëri ndihmën e faktorit ndërkombëtar që të intervenuaj më fuqishëm se deri më tash, dhe vërtet të këtë gjendjen vendin në drejtim të vendosjes demokracisë, shtetit juridik dhe stabilitetit politik të këtij shteti. Nëse mund të jap një shembull të thjesht për të ilustruar pak më mirë këtë që e bisedojmë tani në fund. Më kujtohet si fëmijë kur binin të flenin prindrit, edhe nëna dhe baba, dhe zoti o djalë të bish të flenë si kinç edhe të nazjohë si dësh. Dhe ashtu si fëmi, kemi menduar se mbrenda një nate dhe të mund të bim të flejmë si qinq dhe të zgjohemi si dësh. Ki shembul ilustron më mirë shumë parti politike në Maqedoni, qoftë të Maqedonës apo Shqiptare, që mendojnë se mbrenda natës mund buen dësh. Mendoj se është shumë rëndësishme që të shifet e kaluara e çdo subjekti politik në këto 25-26 vite, e kaluara e tyre qoftë për të mirë, qoftë për të keqe, ja ku do të vijë finalja që do të mund të japin dhe pa qëtër të qapin logari, qëfë për të mirë, qëfë për të keqë. Edhe subjekte tjera politike shqiptare është shumë rëndësishme që nuk mundet asniherë të kuptojnë vetën dhe të bindin publiku në përgjësi se mreda natës mund buen dëshë. Ka parti politike që kanë dhonë kontribut të jashtë zakonshëm të kësaj periude kohore dhe të duhet të vlerësohen dhe gjithë në kohë të duhet të mbajnë logari edhe për keqëpërdorime që kanë bërë. Edhe ne si subjektet politike që të themi kemi 3 deputet apo 5 deputet, nuk duhet në asnjë variant të shfrytëzohet ky moment për të bërë dash. Do të vijë momenti kur edhe ne do të bëhem dash e kështu me radhë, po atë që thotë edhe profesor Maksuti,
këto janë momente shumë të mëdhaja dhe shumë serioze dhe duhet të sillemi gjithë ashtu konform situatës me qëllim që të kapërcehet gjithë këto obstrukcione që janë të akumuluara për një periudhë të gjatë kohore. Unë shpresoj se me gjithat faktori ndërkombëtar deri tani ka luajtur rol pozitiv në Republikën e Maqedonisë. Jo rastësisht javën e kaluar i patëm edhe komisionerin Hanë dhe zonjën Mogherini. Mendoj se presioni i faktorit ndërkombëtar duhet të jetë edhe më i madh. Edhe ambasadorët që janë në Republikën e Maqedonisë me të vetmin qëllim që kjo situatë të zhbllokohet dhe vendi të shkojë drejt formimit qeverisë së re sa më shpejt. Do të thotë deri tani kësaj situate mjaft pozitive në ide pozitive i kanë ndihmuar faktorin ndërkombëtar, tash duhet gjejnë mekanizmin për ta zhbllokuar situatën dhe normal se duhet kanë mekanizmat duhet të t'i bëjnë ndaj individëve të cilët e kanë bllokuar vendin dhe me siguri se unë shpresoj që në ditët vazhdim pikrisht faktori ndërkombëtar duhet të insistojë që për personet e caktuara të marrin masa. Nuk kemi çka flasim më shumë, profesori e tha, presidenti i shtetit i cili duhet të jetë ruajtësi më i madh i kushtetutës, ai e shkel kushtetutën. Dhe jo një herë, po në vazhdimsi ka vitin e kaluar edhe këtë vit jemi dëshmitar të saj. Dhe për çfarë procese demokratike mund të flasim? Do të thotë këtu target presidenti i shtetit, ish kryeministri dhe personat caktuar duhet të jenë atje ku e kanë vendin dhe presioni i faktorit ndërkombëtar pikërisht duhet bën ndaj këtij njerëz. Në fund fundit na jemi vend i vogël dhe patëm javën e kaluar një grup parlamentar të deputetëve të Venezuelës dhe patëm rastin takojmë. Venezuela është shtet presidencial dhe ditëtretët e deputetëve të parlamentit të Venezuelës ishin nga opozita. Po mundësi për të vepru nuk kishin as pak, para mendoni deputetet edhe për mendimin që për e shfaqin, për e burgoshin. Dhe thëtë, ne nuk kemi alternativë tjetër, këto është Balkan, fund fundit është Evropë, dhe në qofë se dikush gabon, duhet me janë gjitë përveshë, me ja kalzu venin ko e ka, sepse realitetin në Balkan dhe në Evropë është në rishë në krasi me vende qera. Gjitha unë kam pasë të rast bisedoj edhe me kolegë nga vëmërot që ndoshta nuk mendojnë si kreu i tire partijak dhe gjithnjë Maqedonia dhe Balkoni e posashish shqiptart për ne shqiptart djeli ashtu si që ne ka njën rilindasit para 150 vjetëve lindë në perendim dhe do të vini dita dhe jam i bindën se edhe bashkëqytetarët Maqedonas edhe anketet e fundit flasin se mbi 75% janë për integrim këtij vendi në Bashkimin Evropian dhe mendoj se presion duhet të ketë ndaj individëve të caktuar në Republikën e Maqedonisë që vjen duke i udhëheq institucionet në formën më degraduese. Edhe në kontekst sa që tha Lin, dielli lin në perëndim për gjithë ne, lajmi i mirë sot ishte fakti se kryeministri i Serbisë Vučić e të hapta se Putin dhe Rusia janë kundër qeverisë Zaev. Kjo është dëshmia më e mirë se jemi në rrugën e drejtë. Po, dhe ju jeni optimist se do të formohet qumica parlamentare sigurisht. Dhe pastaj do të kërkoni sërish mandatin prej Ivanovit. Ashtu si që është, dhe nuk do të vazhdoj të thej kushtetutën dhe tjetë kokëfor do të bëj inate, pasi që edhe mesajët e faktorin ndërkombëtar, gjithësisht Brukselit janë shumë qartë se do të ketë sankcione për individ dhe jo për qytetarët e shtetit. Në target sigurisht i pari do të jetë ai nëse vazhdon me gabimet dhe obstruimet politike të setime. Profesor, sa këtu mund të aktivizohet, le të themi, gjykata kushtetuese. Nëse provohet, nëse presidenti nuk jep mandatin. Dhe tani, nëse provohet përmes KPG-s në mënyrë ndryshe që
Formohet shumica e re që veritare. Kjo është pak profesionale. Sa mund të ndodhë me gjykatën kushtetuse? Tash, se kjo është variant i fundit, ndoshta, që e mendonë vë më rodo për mëne. Gjykata kushtetuse në rastin konkret ka një defekt, të them, që e parashe kushtetuta se ndaj presidentit, por dhe ndaj zyrtarëve që i shtetëror, se gjykata kushtetuese mund të vlerësoj një akt juridika, por një veprim nuk mund të vlerësoj. Qofi, a është në kundërshtim me kushtetutën e se jo. Dhe si rezultat i kësaj, si rezultat i kësaj mangësie që e ka kushtetuta, për shumë kushtetuta e Bulgarisë e ka mënyrë taksative se në gjykatën kushtetuese mund të iniciohet një akt juridik, që merët nga institucionet e shtetit, por dhe një veprim të cilin e bëjnë kushtë që zyrtarët më të lartë të vendit, përshirë dhe presidentin. Dhe duke ditë këtë fakt se kushtetuta e ka këtë mangësi, presidenti Ivanov bën këto avantura politike cilat i bën. Sepse nuk mund të kapish drejt për drejtën, se a është keli ose e, për arsye se për veprim politik nuk parashërët procedurë për ngritjen, sepse ai drejt për drejt nuk e shkel kushtetutën, kuptimin kur ka shkelje kushtetuta, kur bën tradhtim ndaj vendit, kur bën korrupsion, kur bën abuzime pushtetin, keqfuturime të natyrës tjetër dhe në këtë rast, veprimi i tillë është diskutabil sa paraqet shkelje ose jo, me që kushtetuta këtë situatë nuk e ka formuluar në mënyrë precize të saktë, dhe prandaj ajo dhe jo rastisht e bën këtë avanturë politike. Edhe unë po them përsëri, nëse tash tha Muhameti se kur deformohet, kur dezidet kryetari i parlamentit, dhe mandati fillon 10 ditë rrjedhi për presidentin, që duhet ta përcaktoj për mandatar, zotë Izer, por përsëri, ai më tashmë e ka bët qartë më herët, që unë dyshoj përsëri, me shkelit që ka bët dyshoj shumë edhe më shumë se më herët, se ai nuk do të respektoj kushtetutën, në shkuptim. Ai veç më herët ka deklaru se Zaevi, tash mandatari, duhet të hedhi platformën shqiptare, duhet thonë, të ofroj program presidentit se çka do të parashofi qeveria arshme. Gjë që është edhe kjo shkelje. Shkelje, është për një dojë dorëzëm edhe programin, le të lexojë nëse se ka. Vetë deklarohet publikisht se është e hedh platformën shqiptare që ai shumë. A do gjej ai mirë, ai do të ketë programin në dorë nëse do ta shohë edhe pse se kemi ne obligim për të dhënë, le ta lexojë. Po hajde ta hajde ta shohim se si do ta kapi ar interpretuaj. Zoti Ivanov, edhe me çfarë shkelet karakteri unitar i shtetit duhet të tregojë ai. Pikërisht, pikërisht. Do më thonë, asë një basë nuk e ka, asë një argument se asë një platformë, asë një kuptim nuk rrezikon shtetin, asë një element nuk në brenda nuk ka që rrezikon federalizëm, karakter unitar, do më thonë, në ato pika. Janë dy pika gjuhës të cilat janë pa definuar, ma te për ka kuptim abstrakt, do më thonë, dhe qka e përregulluar qartë se është çështje që nesër do të shtrohet nëpërmjet ligjeve dhe aty do hapet debat parlament, do shoj kret opinioni gjerë se çka konkretisht shef ligji ose ndonjë ligj për gjuhën shqipe ose ndonjë çështje tjetër që referohet mund të themi deklaratës së të që ka të shumë është e diskutueshme në opinion. Sigur nuk flitet as pak për zgjedhjet lokale, po unë do kisha pyetur tash nëse kemi stërzgjatje të të punimeve në kuvend. E para punë dihet se afatet kanë kaluar. Po pikë. Për thirrjen. Gjithçka se si do veprohet me zgjedhjet lokale varet prapë nga zgjedhja kryetare e parlamentit. Ai është i cili cakton zgjedhjet parlamentare. E para punë që duhet ta bëjmë ne do të jetë sigurisht ndryshimi i kodit zgjedhor i cili do t'i mundësoj kryetarit të parlamentit që t'i caktojë zgjedhjet e arshme lokale. Me çfarë shumice bëhet shkaku ndryshimi i kodit? Po nëse ka subjekte politike që nuk duan të shkojnë zgjedhje lokale, le dalin e tregojnë. Unë besoj që ka subjekt politike që do të obstruojë atë punë për të caktuar zgjedhjet lokale. Domethënë ajo është punë teknike që duhet ta bëjmë, për të shkuar pasi që do djalli fshihet edhe mbas një detaj më të vogël. Mund fshihet absolutisht mirë, po ne afati ishte 22 mars kur skadon mandati i kryetarëve ka skaduar mandati i kryetarëve të komunave dhe këshillave komunal, ju dha me një pretekst tjetër nga kjo njësia e bashkëqeverisjes lokale dhe ministrisë së pushtetit lokal, ju vazhdu mandati deri me 15 maj duket kryetarëve të komunave dhe këshillave komunal, pas asaj më ato nuk mund të funksionojnë. Do të paralizohet komplet pushteti lokal dhe nuk është në interes qytetarëve, kur kemi parasysh se pjesën më të madhe të komunave i kontrollon VMRO-DFMN-ja. Në pjesë ku dominojnë qytetarët Maqedonës.
dhe nuk është interesi tyre që ata të jenë të bllokuar dhe të mos mund punojnë. Çfarë mendoni ju? Ka edhe një shkurtë se jemi në minutat e fundit. Se arrim deri me 30-të. Këtë muaj, gjithsesi ditën e njëjtë, nëse arrim ta zgjidhim presidentin e kryetarin e kuvendit, po, të kuvendit, atëherë mundësia që kryetari i kuvendit ti drejtohet Komisionit Shtetëror Zgjedhor, që a ka mundësi Komisioni Shtetëror Zgjedhor për 25 ditë ti organizoj zgjedhje, me kusht që ata të shpallën për 14 maj. Po, tashmë jemi dëshmitarë se kjo çështje nuk mund bëhet, është e pamundur bëhet, dhe sipas gjitha gjasave nuk do të ketë marrëveshje për mbajtjen e zgjedhjeve lokale dhe ajo pritet në të ardhmen bëhet. Unë mendoj se publiku dhe opinionin e përgjithësi e ka harruar një detaj që pikërisht deputetët e mandatit të kaluar e kanë vazhduar mandatin e këshillave komunale dhe kryetarit të komunës për shkak se në bazë të ligjit për pushtet lokal është precize 4 vjet. Dhe 4 vjet kanë qenë 2013 në mars dhe është dhe përfundojnë në mars. Tash, ato i kanë vazhduar për një muaj e gjysë. Dhe në momentin kur i kanë vazhduar për një muaj e gjysë, as kanë pas ditë të tretat, dhe as kanë bu ndryshim të ligjit të pushtetit lokal dhe të kodit zgjedhor. Vetëm i kanë vazhduar deri në 15 maj. Kështu që një herë është bërë kjo shkelje, tani sërisht ju pyetni se ka nevojë që të sigurohet ditë të tretat të votës për të ndryshu ligji njërë pikëspalit dhe më pas edhe kodit zgjedhor, për deri se e kanë shkjerë, besoj që profesori është e këtu më i thirur për këtë punë, besoj që do të kjetë hapsirë. Mirë po, përse i për këtë punës 25 ditëve, është diçka inexistente. Numër një, besoj që gjithë në këtë shtetë kanë respekt qoftë partitë Macedonës e qoftë ato shqiptare ndaj festeve fetare të ndryshme, ju e dini dhe publiku e dini që 27 maj fillon Ramazani, një muaj nën kupton deri në fund të qershorit, që nën kupton fillon koriku dhe gushti fillon me pushimet, para shtatorit është e pamundshme të mbahen për shkak se thjesht hapësira nuk lejon në një mundësi të tij. Atëherë për fund profesor. Tash për fund përsëri kjo si do është çështje shumicës re parlamentare që do të krijohet, do të nxjerrë ligjin dhe me ligj do të përcaktojë datën e votimit, që pritet diku ka vjeshta, po siç duk. Por do të desha të shtoj këtu diçka se ne si subjekte politike shqiptare, moment, do të insistojmë që zgjedhjet pse mos mbahen në kohën kur vijnë mërgjimtarët tanë. Kjo dhe ishte një moment i voliqëm, para që kohë sa prolongohet kryta, dhe të shtujet për një muaj, ose edhe të shudzum një moment së paku njëherë në historinë e demokracisë të këtij vendi, që kur tjenë shqiptarët të emigrantët shqiptarë, pra gurbeqarët tanë të epet e drejta të votojnë. Dhe kjo dhe ishte... Shqiptarët është shumë mirë se ato vinë pushim në vendvidje, por Macedonës e shkojnë pushim në Halkidiki. Dhe këtu është të problem. Këtu është problemi. Ja, pushimet janë në gusht, zakonisht. Edhe parlamenti pushimin e ka në gusht. Që që mbrenda korrikut besoj, mund gjem një datë, ma të përstarqme për. Unë e kisha që linë që të insistohet që subjekte pa. Spaku duhet të bëjmë një përpjek, janë që pse mos mundësojt kjo. Atëre ju falenderoj për pranin tuaj në këtë debat. Le të shpresojmë në atë që e tha edhe kryesuesi i seancës sot me në kuvend zoti Veljanovski se në çdo ditë e re sjell diçka të mirë. Le të shpresojmë dhe ne se do të sjelli ditë e nesër me diçka të mirë dhe do të tejkalohen këto pengesa apo obstruksionet, aktivizime etj. Dhe do të mendojmë me kokë të shëndosh. Në ndërkohë juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, bashkë shihemi sërish të martën e ardhshme. Mirëmbrëmje.